Leonida, ndjes, do t'ju jap fjalën patjetër, po me që Leonida të përshëndes, nderuar shoqje, me sfond godinën e bashkisë, shumë zhurmë, shumë aheng ka, dëgjojmë në sfond, megjithatë na thuaj pak si është situata sot, më herët gjatë ditës ke raportuar që ka filluar pastrimi i qytetit, por ka filluar nga lagjet e plazhit, lagjet kryesore, ndërkohë që do të shtrihet drejt periferisë. Në momentin që flasim, është pastruar, do të gjithë qyteti ka arritur të pastrohet? Në brema gjithë, që për në brema se djeshme, kur edhi njoftim në bashkinë e Durësit nga në lapidit në Sharës, se ka visur një pastrim, ose le temi aksion i pastrimit nga në ndërmarjes se pastrimit të qytetit e cilën bashkëpunime dhe me ndërmarjen rruga janë bërë të dyja bashkë për të evaduar, për të mbetur fillimisht dhe për të evaduar mbetjet drejt lëndfillit të Sharrës. Por për shkak se qyteti Durrësit prej 6-7 ditësh nuk u pastrua, kjo e bën pak disi më të vështirë aksionin për pastrimin komplet të qytetit. Sikurse kemi thënë edhe në kronikat tona gjatë ditës së sotme dhe në lidhje direkte, janë pastruar disa zona, disa pika kyç që të qytetit të Durrësit, si është zona e plazhit, por vetë faktin se jemi në pikun e sezonit turistik veror, gjithashtu edhe qendra e qytetit e cila pret me dhjetra e qindra turistë për ditë, pasi ka disa pika strategjike të historisë qytetit bregdetar të Durrësit dhe vizitohet masivisht nga pushues të cilët vizitojnë qytetin bregdetar për gjatë të muajve të verës. Ndërkohë që lagjet e tjera, sidomos lagjet periferike, siç është lagja Shkozetit, lagja e Spitalës, lagja numër 8, lagja numër 13, apo dhe lagjet e tjera, nuk janë pastruar ende. Madje në disa lagje nuk ka nisur ende pastrimi, pasi nuk kanë arritur dot ndërmarja e pastrimit dhe ndërmarja rruga për të grumbulluar dhe për të evaduar këto mbetje drejt kryeqytetit dhe konkretisht drejt impiantit dhe përpunimit në Sharrë. Leo, atë duhet një punë e madhe, po. Ndjes, si procedohet? Merren, ka një pikë tranziti që parashikohet të paktën në këtë relacion që mund të ngrihej një pikë tranziti? Si funksionon? Plerat e Durrësit merren dhe direkte nga ai kamioni që i merri çon në Tiranë, pra në Sharrë, apo ka një pikë tranziti në qytet? Është pikërisht ai kamion që i grumbullon, është ai që i dërgon drejt, i evadon ka drejt dhe i pjantit të përpunimit në Sharrë, por gjatë këtyre ditëve, sidomos mbrëmjen e djeshme dhe ditës së sotme, janë vënë funksion të gjitha, le të them, të gjithë kamionet që kanë ndërmarrja e pastrimit, por edhe ndërmarrja rrugat, të cilat janë bashkuar në këtë aksion me qëllim për ta pastruar sa më shumë që tjetë, sa më shpejt që tjetë mundur qyteti bregdetar të Durrësit. Dihet që kjo situatë ka sjell probleme të mëdha, sidomos në sektorin e turizmit, por edhe vetë qytetarët durrësak, pasi të rrish 6-7 ditë me plerat papastruara në qytet, dhe mbi të gjitha ky shërbim paguhet rregullisht nga ana e qytetarëve durrësak tek fatura e ujit, është pak e tepërt për qytetarët. Aq më tepër për turizmin, pastaj që largon të gjithë turistët, të cilët preferojnë që të kalojnë pushimet në qytetin e Durrësit, sapo kanë marrë vesh në lajme dhe kanë mësuar për situatë në aktuale, detyrimisht do të rriqen. Leo, një pyetje, ka nga bashkia ndonjë parashikim se kur mund të pastrohet i gjithë qyteti në një gjendje normale dhe si do të procedohet, se ajo që më bën përshtypje është fakti që në mungesë të një qendre grumbullimi bie që kamionit të mbledh kazanet e kudiun një lagje dhe pastaj të niset sapo ky kamion mbushet të niset drejt Tiranës. A ka një parashikim kur do kthehet qyteti në normalitet të paktën nga ana vizive? Për sa? Për 2 ditë? 3 ditë? Nesër? Si pas burimeve nga ndërmarja e pastrim gjelbërimit të në qytetin e Durrës që mberet me pastrimin në qytetit dhe evadimin e mbetjeve drejt Tiranës, do i duhet të paktën kësa ndërmarja dhe ndërmarjes rruga disa ditë, të paktën 3-4 ditë, për të rikthyer qytetin në normalitet. Por me gjitha të po bëhet një punë madhe, pasi si që thashe dhe pak më parë, qytetit që 5-6 ditë pa pastruar dhe për të arsye, ishe mbushur plotë për plotë me betje, madje sa futë të ura Dajlanit, qyteti Durrësit të duke si një varez kafshë të mbordura. Tili ishte era e drejtë.